Hasan al-Basri rahimullahu vëzëruar, se Ebu Bekri nuk ja ka te i kalu ashabve me ndë një namaz të shumët apo agjrim të shumët, ka pas te ka sapt që ma shumë ka nejtë në kom namaz se Ebu Bekri, ose ka nëgjru ma tepër se Ebu Bekri, radiallahu ta'ala nu, e kam pytë Hasan al-Basri unë, e me qka ja ka te i kalu tjereve, ka thonë me dy sene atër. Dy sene i ka pas Ebu Bekri që këto s'ka mujt tjertë mja mora. El hubbu lillah. Apo, kër e ka dash diken, veç për Allah e ka dash. Qështu të s'këna mujt, na me kënë të patë si a jepëtën. Apo, Ebu Bekri s'ka dit me dasht me hile. Kër ka dasht, ka dasht. Kër s'ka dasht, s'ka dasht. Apo, që kja është e që e ka bëtë madhë. Apo, zhveshja e gjdo interesi, largimi gjdo politike, që fatë këtë e shtatë musliman me të madhë, e konsumojnë politikën me zvete. E pëse atje e malkujnë të tjertë, dërsa me zvete është monedha bajegi valut e vleshme apo e shkëmbimit të dëshqish me zveta për politik, interes. E thot Ebu Bekri s'ka ditë qëto për. Aj s'ka, aj kur t'ka dasht, aj kur t'ka pëlqy, për Allah e ka post. Po edhe kur s'ka dasht, la, për Allah e ka post, e ke marrë vesh këtë punë. Ama s'ke mujt Ebu Bekri me e bo për veti, për çka do qëf tjetër, në që se s'ka post, feja interes, për Allah s'ka post. Qëto ku në majnalti, për qëta nga ka kapër të tonëve, edhe dyta, ka thonë Ebu Bekri ka qenë, dhe më thonë, nga ta që me mas në gjirë të njerëzve, ka komuniku me nësihate me këshilë, për. Ka pas këshilë për çdo muslimat. Si ka i, qka do qoftë, qfar do loj dobije, që ka pas mundësi me e përfitu një musliman për ti, qfar do loj dëmi, që ka pas një të shkaktuat dikujt, në prezencë të Ebu Bekrit, kjo njërë s'ka leju, për. Që ka njërë të ushë, që mu përzi këto? A e ka pa që duhet mu përzi me këtë umetin, se këtë nga një. Po, ka gjithë to, a ka gjithë me kuptim nërështë, këtë vakë me kërë Bekri, se a këshumë nërë hatë, asë të për Allah mu dështë, asë mu këshilu, edhe këtu e këshumë prishë e Bekri. E po, mi po ka qenë zemani, e kanë kuptu se që kënë njëri ka për Allah.